Atëherë, Zoti Bardhi, si kryetari I grupit parlamentar, po, keni përparësi. Zonja kryetare, në fakt unë mendova që ju do të reagonit ndaj fjalës Zotit Balla në parlament. Askush në këtë salë nuk ka të drejtë të fyej deputet, t'i quaj ata budallënj. Ne kemi kryeministri me kartel edhe krye budalla, po nuk ja kemi thënë në erë në parlament. Prandaj, zonja kryetare, unë kërkoj marrjen e menjëhershme të masave disiplinore ndaj kryetarit grupit parlamentar të PS-s, që fyu dy kolegë duke I quajtur ato nga foltorja e parlamentit budallënj, njëra prej tyre zonjë, dhe në fakt ju si zonjë, zonja kryetare, do duhet kishit reaguar me njëherë. Nuk mund të shkelet etika në parlament duke fyer pas një shkak kolegët deputet. Gjë që e bët edhe ju tani, jo, nuk e bëra më fjallën tuaj, Zotin Bardhi, kemi në shkelje të rëndë të neni të regulores. Kemi krye budala po, kërë ministri, po nuk ja kemi thërë në jërë. Mos e përsëristi më se jeni për mas disiplinore. Ndo njërë. Por nuk mundet as kusht të fyej kolegët pas një shkak. Dhe ju si zonjë keni mës shumë të detyrimin për të mos lejuar të fyen zonjat në këtë seancë. Është e papranueshme, zonja kryetare, prandaj ju kërkoj të merrni menjëherë masa disiplinore ndaj kryetarit të grupit për shkeljet etikës në fjalimin e tij. Zoti Spau, fjala për ju.